Por ton, nëse ne e mormi i meditojmë gjendjen e tyre, kapër kemi për me pasë si ka qenë gjendje e tyre, se çfarë rëndësie të madhe i kanë kushtu pastrimit të gjoksit e tyre. Ka një njeri edhe e ka ofendu Ibn Abbasin radiolan. Ne dimi gjithë kush ka qenë Ibn Abbasi. Edhe e merë edhe e shonë edhe ofendon. Ja këthen Ibn Abbasi edhe i thot o filan. Tha unë e tha i këpo se doj në vetën ti me tha tri cilësi, edhe pse tha ti po më shonë edhe po më ofendon. Cilësia e parë është kjo, tha se une kur e lexoj një ajet prej ajeteve të Allahut Azhuxhel. Tha unë tha kam dëshirë që atë ajet të marr edhe t'i mësoj krejt muslimanëve në përgjithësi. Pra jo njëri kopras për sa i përket diturisë. Njëri i cili ka dashur që të mëson diçka, mirë po ta përhap edhe tek çetri. Thotë unë ja duket mirë, edhe pse Ibn Abbasi di se kush ka qenë, çfarë peshë ka pas për sa i përket diturisë, edhe asketizmit edhe vlerës së tij. Thotë cilësia e dytë e imja thotë është, thotë se unë nuk dëgjoj për ndonjë gjykat i cili e merr edhe gjykon një musliman. Edhe thotë është i drejtë në atë vetëm se gëzohem tepër për atë gjykim. Edhe thot, edhe unë shpresoj që mos shkoj asnjëherë tek ai gjykatës. Ibn Abbasi me këtë na bën me dije, se Ibn Abbasi ka pas që, domethënë dëshira e tij e madhe, ka qenë që kur ka dëgju për ndonjë gjykatë se gjykon drejt, e ka di se nuk i ban padrejsi vallahut të tij musliman, po e ka di se do qëtë i sinqert i drejt në gjykim, edhe thot se kjo mua më gëzon, edhe pse nuk shpresoj që une shkoj deri tek ai. Thot edhe cilësia e tretë është thot, se une dëshiroj ose gëzohem kur dëgjoj se me një vend ka roshi, me një vend ku jetojnë musliman, edhe me atë shi thot janë gëzu musliman, thot edhe pse une nuk kam bagati në atë vend. Pra këto tre cilësi ka posedu Ibn Abbasi, edhe na bën me dije se çfarë gjoksi ka pas ai në veten e tij. Ebu Dujane radiallahu kur Usamr shkuan edhe sahabët shkuan ta vizitojnë, edhe i thanë se ja Ebu Dujane tha ftyra e jote po shkëlqen, sikur se hëna. I tha po, tha ftyra ime, tha shkëlqen. Edhe tha këtë ka mundësi ta kisha arrit vetëm se për shkak se kam qenë i kapur për dy gjëra të rëndësishme. Thot e para nuk kam fol për një gjë e cila nuk më ka interesu. Dhe e dyta thotë nuk ja kam dosh të keqen askujt prej muslimanve. Kret muslimanve ja kam dosh të mirën. Kurse Imran Ibn Talha, i biri Talha, i cili ndërroi jetë në betejën me sahabëve, pasi që vdiq prindi i vet, pasi që uvra prindi vet, shkoj tek Alia radiolanhu, edhe kure po Alia se erdi biri Talhës, e mori edhe jafroj edhe i tha, se shpresoj që Allah mua dhe prindin tanë të na bashkoj në gjennetet Allah, ashtu si që cek Allah dhe thot, vëneza në ma fi sudurihim, min dhillen i khuanen, ala sururin mutekabilin. Thot se ne ua kemi hek nga zemrat e tyre atë urreqe dhe kemi bërë që të ule njëri karshi qetrit në divanet e gjennetit Allahut azhuxhel.